Majoranca socialiste do të miratoj me procedurë urgjente tre nisma të reja ligjore, të cilat parashikojnë harmonizimin e legjislacionit për zbatimin me sa më efikasitet të aktit special normativ të qeverisë, për goditjen e njerëzve të krimit, përmes bllokimit të pasurive, izolimit fizik dhe sanksioneve ekonomike. Nisma e parë ndryshon kodin penal, duke shtuar një vepër të re penale, atë të përdorimit nga njerëzit e krimit të pasurive që u janë konfiskuar. Kushdo që mban apo përdor pasuritë sekuestruar në mënyrë të pajustifikuar, do dënohet nga 3 deri në 7 vite burg. Nisma e dytë ndryshon ligjin për policinë e shtetit, duke përfshirë Komitetin Kombëtar të Politikave për Parandalimin dhe Luftën kundër Krimit të Organizuar, i cili bashkë me operacionin Forca e Ligjit janë kërkuar për zbatimin e ligjit antikrim. Nisma ndryshon edhe nenin 131 të ligjit në fuqi për policinë, duke i dhënë kompetencë policisë për gjimin dhe survejimin pa vendim të prokurorit në kuadër të masave të veçanta antikrim. Konkretisht, gjatë veprimtarisë informative gjurmuese, policia përgjon bisedat e personave në ambiente publike si dhe në mjetet të transportit publik, përgjon biseda telefonike mbikëqyrë në mënyrë të fshehtë personat e dyshuar për kryerjen e veprimtarive kriminale, si dhe përdor pajisje teknike për fotografimin, filmimin ose me video të personave në vende publike dhe përdorimin e pajisjeve gjurmuese të vendodhjes. Përdorimi këtyre masave të veçanta bëhet me vendim të miratuar nga titullarët e strukturave të policisë në nivel drejtorie qendrore e vendore. Rregullat dhe procedurat që zbatohen për përdorimin e masave do të përcaktohen me udhëzim të përbashkët të ministrit të brendshëm dhe kreut të SPAK-ut. Ndërkaq ministri i brendshëm, prokurori i përgjithshëm dhe kreu i SPAK mund të kontrollojnë çdo kohë zbatimin e rregullave dhe të procedurave të parashikuara në udhëzimin për masat e posaçme. Nisma e tretë ndryshon ligjin për administrimin e pasurive të sekuestruara dhe të konfiskuara, i miratuar vetëm disa javë më parë. Nisma parashikon zbatimin e këtij ligji dhe pasuritë sekuestruara nga operacioni Forca e Ligjit, ku agjencia do të menaxhojë edhe këto pasuri të sekuestruara. Gjithashtu, Komiteti Interinstitucional për Masat kundër Krimit të Organizuar do të mbikëqyrë veprimtarinë e agjencisë së administrimit të pasurive, si dhe vendos për destinacionin e pasurive të krimit. Sa i takon përfundimit të pasurive të konfiskuara me marrjen e vendimit të formës së prerë nga gjykata për konfiskim, pasuritë kalojnë në pronësi të shtetit.